Zonja dhe zotërin, përshëndetje, mirë se po takohemi edhe sot në magazinën e pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit e Kosovës. Në pjesën e parë të Imazhit sot do të flasim për Mitrovicën, për peticionin që ka nisur atje dje nga Kuvendi Komunal i Mitrovicës së Jugut i prirë nga kryetari Agim Bahtiri. Sa është i mundshëm që të bëhet bashkimi i qytetit nëpërmjet këtij peticioni, pasi që kërkesa e Kuvendit Komunal të Mitrovicës drejtuar Ministrisë së Administrimit të Pushtetit Lokal nuk u mor parasysh që të ndryshohet ligji që mundson bashkimin e qytetit. Për gjitha këto do të flasim me kryetarin e Mitrovicës së Jugut, zotin Agim Bahtiri. Mirësevë, zoti Bahtiri. Mirësevgjej. Si është duke shkuar puna me peticionin? Jashtëzakonisht mirë, i falenderoj gjithë qytetarët e Mitrovicës, që ju kanë përgjigj ftesës së Kuvendit Komunal dhe të kryetarit të saj, dhe edhe pse është një acar bukur i madh, qytetarët vazhdimisht janë duke nënshkruar peticionin. Derisa erdhët këtu, a keni ndonjë shifër se sa qytetarë kanë nënshkruar atë? Unë mendoj se deri në orën 13 janë 6.000 diçka qytetarë që kanë nënshkruar. Dhe ku e keni qëllimin? Çfarë shifre? Ne po mendojmë i bëj 10 radhë mijë nënshkrime, me kushtetutë është 10.000, por ne do të shkojmë maksimumin. Do të shkojmë në maksimumin. Po kam fjalën vetëm për Mitrovicën, nuk kam dashur të filloj peticionin gjatë Kosovën, se ishin bërë qindra mira, kështu që kushti i cili është për të quar në Kuvendin e Kosovës plotësohet dhe nuk po duhem me bë më të madhe. Mirë, po para se të flasim për atë se cili do të jetë efekti i këtij peticioni, do të flasim për efektin e kërkesës së parë që i drejtuat qeverisë së Kosovës përkatësisë Ministrisë së Pushtetit Lokal, e cila refuzoi kërkesën e juaj për ndryshimin e ligjit numër 03/041 për kufit administrativ të komunat. Ju kërkuat që Mitrovica nëpërmjet ndryshimit të këtij ligji të bëhet një. Nuk u mor parasysh fare kjo kërkesë juaj, zoti Bahtiri. Kur po thëmë juja, personalisht e juja dhe Kuvendit Komunal. Është me keqardhje që në institucion, siç është Ministria e Pushtetit Lokal, të anullon kërkesë të tillë pas një bazë ligjore. Vetëm që në atë ministri është ministër sot. Dhe kjo është për keqardhje të thirrë dikush në emër në nenit apo të në ligjit. Ne nuk i kemi bërë kërkesë Ministrisë Pushtetit Lokal të shërton kërkesën tonë. Ne ju kemi drejtuar qeverisë Kosovës që të përgatit komplet procesin për të quar në Kuvendin e Kosovës dhe për të miratuar kërkesa jonë. Dhe nëse për shembull në Kuvend i zgjedhur nga populli, nuk pas ka të drejtë të drejtohen ministrive apo kryeministrit apo qeverisë apo Kuvendit, kjo është e tmerrshme. Dhe ju përgjigjen që e morët, po i referohet asaj që e morët dje nga kryeministri, e ka quajtur jo serioze edhe kërkesën e parë, por edhe peticionin e nisur, zoti Bahtiri. Unë nuk e di se kam dëgjuar kryeministrin që e ka thënë atë fjalë, por nëse e ka thënë atë fjalë shumë gabim, jashtëzakonisht gabim, për arsye se të thuash jo legjitime një peticion një vullnetit të qytetarëve, të cilët qytetarët presin që 20 vite. Ai nuk e ka kontestuar vullnetin qytetar, por iniciativën. Iniciativa është me kohë, në kohën e duhur, sepse qytetarët janë të zhgënjur me ndarjen pa drejtësisht të Mitrovicës, pa e pyet askënd, pas një debat publik, dhe në pamat qeverisje të tmerrshme të ndarjes, dhe këtë diskriminim që ju ka bërë shqiptarën në pjesën e veriut, pa asnjë të drejtë, e drejta elementare është lëvizje e lirë, të kthejmë në shtëpinë e tyre, në pronën e tyre. Nuk është që është bërë pa debat dhe Bahtiri, sepse ishte pakoja atisari që e solli këtë situatë. Ajo u votua në Kuvendin e Kosovës. Debat publik me qytetarët të Mitrovicës nuk u bë. Për fasuesit të zgjedhur të tyre kanë votuar, zoti Bahtiri. Plani atisarit e ka përcaktuar që të bëhet një grup e cili e menaxhon
Mitrovicën e Veriut. Një bordi përbashkët, 5 plus një ndërkombëtar. Po, edhe kryesuesi ka pas me qenë ndërkombëtar. E qartë. Dhe asnjëherë nuk ndodhi ajo. Këtu, pse nuk ndodhi kjo atëherë? Pse pushteti lokal, i cili është duft në atë kohë me reagua dhe me menaxhu këtë, nuk e ka bë. Prej që jeni në pushtet, keni ndërmarrë një iniciativë që të bëhet kjo? Çdo herë kum kërkuar të bëhet kjo. Ke propozuar emra për bord? Jo, nuk mundam me propozuar në emrat për bord, kur për shembull nuk është një pikë e cila ulemi dhe bisedojmë dhe fillohet nga pushteti lokal, do të thotë nga aspekti i MPL-s, që të bëhet ai bord, dhe ai bord tipen emrat e 2 komunave për të qeverisë një komunë dhe një status të komunës. Ka shumë vende në botë që është një qytet dhe është i menaxhuar për disa komuna. Dhe si të tillë e kanë pranuar. Për çfarë bëni pushteti lokal? Do të thotë Ministria e Pushtetit Lokal. Gjithë ka pas ministra sërb. Jo që e bënën ata, po heqën statusin e Mitrovicës dhe i bënën 2 komuna. Ato jugore edhe veriore. Kjo çështje pak interpretimi ligjor të emërtimit, sepse u kritikua shumë se si KQZ-ja ka emërtuar në zgjedhje komunën edhe jugore edhe veriore të Mitrovicës, sikur e ka ndarë qytetin me emërtimin që i është bërë. Kjo është e vërteta. Dhe në kam reagua, ka reagua edhe kuvendi komunal. Përsëri su marrë asgjë. Pastaj, kam tentuar maksimalisht të japi kontributin tim prej 2013-s që të funksionon një qeverisje edhe në veri, një qeverisje demokratike. Dhe a dini jo që ende nuk në nënshkruar nga 2 kryetarët edhe kufiri administrativ i 2 komunave. E dim që nuk është nënshkruar. Se qëllimi kryesor i pjesës së Veriut ka qenë që me lumë tibër, me lumë ibër, të ndanë jo vetëm komunën, po të ndanë shtetin e Republikës Kosovës me ato të Serbisë. Kjo konë qëllimi. Dhe kjo është qëllimi. Edhe sot? Edhe sot. A më ndodh kjo? Asnjëherë. Asnjëherë s'ka më ndodh. Hapa tuaj. Dhe të bërë kjo Bashkimi i qytetit Mitrovicës a lidhet me çështjen e bisedimeve zoti Baktiri dhe siç është përmendur ideja e korrigjimit kufive, rivizatimit të disa pjesëve të Mitrovicës? Unë se kam pat vizatim asnjëherë, dhe atarët asnjëherë. Por për ju thëmë shumë të vërtetën. Vendosja e kufirit sërbo-shqiptar në urë të hibrit nuk ka me ndodhë. Nuk ka me ndodhë. Po nëse së ndodhë në urë të hibrit, ku do ndodhë atër? Une nuk dije se ku do ndodhë, por në Mitrovicë nuk do ndodhë. As dhe këtë hibrit, as atë hibrit? Jo, as kënej asë ne. Mitrovica do tjetë me një status, si ka qenë ma parë, qeverisur nga një kryetar. Edhe asgjë ma shumë, as ma pak. Për arsye, se edhe plani atisarit, lutëm, edhe plani atisarit, qofse një komunë e themelume, nuk i plotëson kushtet me vazhdu manena, duhet me rishqyrtu. Dhe kjo asnjë kusht nuk e ka plotësua, që me fillua dhe me vazhdu manena. Për arsye se të jesh qytetari i Mitrovicës dhe të jesh refugjat në qytetin tonë, kjo është me të mërshme. Tonë të den edhe kryetari i qeverisë, po dhe gjithë të tjerët. Le të vinë Mitrovicë, mos flasim për Prishtinën. Asnjë qeveritar nuk ka folë për ata njerëz që janë 15.000 banorë shpërngulur me dhunë. Dhe asnjëherë nuk e kanë ngritur zërin për t'i kthyer ata
në vendin e vetë, në tokat e veta, në shtëpitë e tyre, në banesat e tyre, që janë uzurpuar nga njerëzit të cilët nuk janë fare të Mitrovicës. Serbia ka pas qëllim blerjen e tokave dhe pronave të shqiptarëve në veri, instalimin e serbëve të pjesës së tretë, jo vetëm të Serbisë, po vendeve të treta të Jugosllavisë dhe të vendosur atë. Dhe ku ishte qeveria atëre, qofse kryeministri pas ka thënë. Po e citoj çfarë ka thënë, po e citoj. Të gjithë kemi qenë këtu kur është ndarë Mitrovica e si po kërkon tash Bahtiri që ta bashkoj Mitrovicën. Për Mitrovicë s'kemi pas nevojë me nda që me bashku tash prap, po më duket tash jo serioze ajo çfarë po ndodh atje, në pamjen time është jo serioze iniciativa e Agim Bahtirit. Citat i kryeministrit i dhënë dje në konferencën për shtyp pas mbledhjes së qeverisë. Okej. Mas pari, për të rgoj kryeministrit dhe dënë kryeministrit e kam një mik të mirë, që Agim Bahtiri deri në 2013 nuk on në Holland dhe s'është i përfshim në ndarjen e Mitrovicës, absolut. Agim Bahtiri orë për më ndihmu këtij vendi dhe këtij populli, pa asnjë çmim, dhe une e kam pas këtë iniciativë qysh në fillim, që të jetë qyteti i Mitrovicës i qytetarëve të Mitrovicës, pa dallim nacionaliteti apo ndarjes të jugut apo të veriut, po të jetë me një status të vetmin që qeveriset e dy komunave dhe të jetë statusi që qytetarët të Mitrovicës të njenë vetëm të Mitrovicës. Mirë, po për cilësimin jo serioze iniciativa? Kjo që se dikush mendon që nuk o serioze, unë për kallëzoj, çdo kujna, pavarësisht se kush është, kjo do të jetë serioze dhe do të shkojë deri në fund. Dhe kur ju them do të shkojë deri në fund, do të thotë që do të përplasen shumë gjëra. Çfarë gjëra zoti Bahtiri? Shumë gjëra do të përplasen këtu. Çfarë? Unë po ju them institucionet e Republikës së Kosovës. Dhe unë mendoj që kam mbështetje të fuqishme në këtë drejtim. Mos t'japin deklarata pa e nalmi menduar dhe sugjeruar mirë. Pa ndidh dhimbjen e qytetarëve të Mitrovicës që 20 vjet ndarë. Pa ndidh dhimbjen e njerëzve që kanë vdekur dhe familjet e tyre pas luftës. Jemi në një situatë politike ku Mitrovica është për shkaqe politike ashtu siç është zoti Bahtiri. Vetëm lutemi. Mos t'japin deklaratat koti. Mos t'japin deklarata e paushale. Sepse Mitrovica ka shumë përime. Edhe dje. Shumë përime ka Mitrovica, kuptoni ju ata. A mund ta konkretizojmë te për një mend dhe shumë gjëra do të ballafaqohen. Çfarë gjëra do të ballafaqohen zoti Bahtiri? Ne nuk do të nalëm, nuk do të lojmë guri pa rrotullu. Guri pa rrotullu për Mitrovicën e Bashkuar. Hapat, 1, 2, 3, si do t'japem? Ne një hapë morëm, na kthyn mbrapsht pushteti lokal, vërtet Ministria e Pushtetit Lokal, pasi të drejtë. Hapi i dytë është këtë që kemi mbarë. Më fal. Përveç që Ministria e Pushtetit Lokal ju ktheu mbrapa, pa nuk e shqyrtoi fare kërkesën, nuk e dërgoi fare në kabinetin e kryeministrit, edhe kryeministri po e cilëson që nuk është serioze kjo çfarë po bëni. S'është faj vetëm te Ministria e Pushtetit. Për cilët koncept ju e keni të rjek, se une me zotën Aradina këna bisedu shumë gjatë. Dje konferencë shtypi ka qenë. Dëgja. Unë nuk e dije për cilët pjesë ka dhënë këtë intervist, por unë e dije zemrën e tina dhe unë e dije që sa herë kom pas probleme me atë pjesë atje, ai çdo herë më ka ardhur. E di konceptin e tina, e di vullnetin e tina dhe kjo s'po më lidhet asnjëherë, as përsafër me kjo çështje, por pavarësisht sajna, për çfarë lutni gjithë politikanët, qofshin ato lokale apo qendror, le të matën mirë. Mirë, po kërkoj nga regjia që nëse është e mundur deklaratën e djeshme të kryeministrit, diku në lajme mund ta gjeni për këtë çështje. O për marrësi të tillë. Do ta gjejmë. Po ju them shumë të qartë, le të kanë kujdes me ato që deklaratat që japin. Mitrovica ka shumë përime. Kryetari i saj është i vendosur shumë përime.
Dhe kjo do të shkon. Ne e kemi tanit peticionin i cili mendoj deri në diellën do të jenë të nënshkruar të mjaftueshëm për t'ju drejtuar Kuvendit Kosovës. Kuvendi Kosovës në kryesin e saj do të procedon duhet paktën ta procedon në kuvend. Dhe të shohim se cili deputet me pik gjakut shqiptarit do të kundërshton këtë. A e keni gjetur momentin e dur, zoti Baktiri? Do të shoh me sytë mi. Me sytë mi. Nuk ka shqiptar që do të thotë jo bashkimit të qytetit. Të shohim. Nuk besoj që ka. Jo, të shohim. Mu të gjithë shumica për tyne mu kanë drejtu që po. Edhe kredet partive. Dhe do t'i shoh në sy se cilin për tyre, cili ka guximin me gjak shqiptarit brenda shpirtit vetë dhe trupit vetë, që e thot ju. E kuptoj këtë, por edhe dje, kur kishit mbledhje Kuvendi Komunal i Mitrovicës që vendoset për peticionin, pati zëra aty që do t'jetë i dështuar si proces. Nuk ka njeri, apo një vend, apo një familje, që dikush nuk është skeptik në këtë drejtim. Por ta dini, kjo do t'jetë realitet. Mane men, do t'jetë realitet. Zoti Baktiri, ju si një afarist i madh që keni vepruar jashtë, sigurisht kur keni bërë plane për ta bërë një punë, keni menduar se si do t'jetë fundi dhe besoj edhe në politikë veproni ashtu. Kur keni marrë këto iniciativa, e keni parapar fundi si do t'jetë? Sigurisht që po. Dhe fundi do t'jetë ato që kërkojmë na. Mane men. Dëgjoni ju. Si ta ndryshojmë planin e Atisarit në këto rrethana, zoti Baktiri? Plani e Atisarit do të bie keqësisht. Mane men. Nuk do të thotë tash që e bën për një moment apo një kohë të caktuar një plan e cili nuk ndryshohet. Duhen 2/3 e votat. Shumica e kualifikuar në Kuvendin e Kosovës, duhen edhe votat e deputetëve së. Edhe nëse është 100%, do të më gjetë forcë me bën 100%. Jo 2/3, po 100%. Po si të bindën serbët? Dëgjoj, veç po do më tregua. Çdo plan është me kohën e caktuar. Nuk mundum na me mbet peng e një planet Atisarit mos më shku për para Kosova. Për së ta është Kuvendi që ndron edhe ligjet. Dhe kjo është një ligj bindrua. Dhe kjo është e cila është shumë e thjeshtë. A mund shkaktohet precedent, zoti Baktiri? Pastaj edhe komunat e tjera bëjnë veprime të ngjashme. Absolut nuk shkaktohet asnjë precedent. Asnjë. Për arsye se është e drejtë e qytetarëve të kërkojnë bashkim apo ndarje. Ne ja kemi jap mundësi që të qeverisët. Po si mund të qeverisët për shembull të lejojmë ne në Kosovën tonë demokratike, e cila i kemi mundësuar 20 vende të rezervuar për minoritete dhe 10 komuna të themelume për të qeverisë në vendet lokale. Kanë votuar deputetët. Kanë votuar. Unë nuk po duhet largona nga ajo që kanë votuar. Por se mundum na me leju, për shembull, një qeverisë lokale, një kryetar i një komune, e cila në shtetin 92% shqiptar të diskriminohen shqiptarët. Pajtohem me ty që nuk Jo, në pas konë që pajtoheni, e kam fjallën qeveria e Kosovës, nuk i shfarë dojtë të kjo. Nuk mundën 15.000 banor shqiptar të mos kthehen. Ju jeni në qeverisë avënd kryeministri i pari, qeverisë është kryetari partisë suaj. Që mos kthehen, po foli për gjithë. Po. Që mos kthehen trojet e tyre, shtëpinë e tyre të rënume në banesat e tyre. A ka më vështirë se ti dalsh në qytetin tonë, refugjat pa kush banesë, dhe të shesh shtëpinë tonë, dhe të shesh mallin tonë, pasurinë tonë, dhe mos mësh me shku tata? Çfarë qeverisë kjo? Ju kuptoj se çfarë qeverisë? Cili plani Atisarit është që bën këtë qeverisë? Ai që votua në Kuvendin e Kosovës. Mirë, rregull. Po ai ka dështuar. Për arsye se asnjë përparim nuk u shkon atë drejtim. Prandaj unë po them, politika është ajo që ka qenë 2014 kam qenë negociata në Bruksel. Deri në 2015 në fund 2015, po kena zhvilluar ande manena edhe nga Brukseli në Prishtinë.
për një urë të hapjes. Për me hap një urë. Po. Edhe ato andes kemi mujtë me hap. Që 20 vjetë qyteti Mitrovicës është bllokuar në mesin e lumit. Cila qeveri është kjo që ka leju ato? Tregom në ju sikur për shembull, Bashkimi Evropian të kishte investuar në rivitalizimin e urës. Dhe unë në këtë pjesë e jugut mos të këshalon me hap, sa kështë ndodhur? Po Këshilli i Sigurimit është mbledhur. Unë po ju garantoj, Këshilli i Sigurimit është mbledhur. E kanë atë mundësi. Nëpërmjet Rusisë me njerë mbledhin Këshillin e Sigurimit. Mirë në rregull, nëse kanë atë mundësi. Pse se ka mundësi qeveria jonë me respektuar ligjet dhe çdo ai që bllokon rrugë apo urë, duhet me dënu sipas ligjeve? Cili është ai? Cili është ai? Pra e kanalon njerëzit e krimit dhe kriminalet qeverisë në veri dhe ne mos mund edhe të lërshëm në shku në atë vend. Në tokën tonë. Çfarë qeverisë që kjo? Cili është plani i Sarit? Kush e ata? Ky është plani mbi të cilin zoti Baktiri është shpallur pavarësia e Kosovës. Në rregull. Plani i Sarit u mendua që pushteti lokal të jetë në bazën e nacionalitetit që të ketë shërbime më të mira dhe të besueshme sipas tyre. Këtë okej. Asnjë problem se kum pas. Ju mundu të ndihmoj. Por çfarë ndodhi? Kjo është total blokad. Kjo është total diskriminim. Dhe të diskriminon një kryetar komune i cili njëri shkon në shtëpi vetë me punue, t'ja çon inspekcion, t'ja çon policin, dhe t'ja çon kriminalet, t'ja rënojnë ata që kanë ndërtuar, a dini unë jo, që ne kemi qitë një, si me thonë, në fillim i banesës cokulla, që shmi thonë, e kanë kollë, betonin e kanë kollë. I dim zoti Baktiri se Kush morë? Jo, qeveria masi qeveria po thotë. Po thonë për gjitha qeverit. E qartë, në rregull. Po ju Pa kuptoj. përjashtim, Po ju kuptoj. edhe ne që jemi në qeveri. E kuptoj. Edhe këtë Po diskutim. cili u quhe dhe ngriti zërin për ata të gjorit pa drejtësisht Zoti Baktiri, mirë. të humbën mbi gjithë ata që ka pas. E kuptoj dhe edhe sot janë të refugjat. E kuptoj edhe këtë diskursin tuaj emocional që po Jo, përdorni. s'është emocional. Po është e vërtet. Që ato është me emocione, s'po folin me emocione, po folin nga zemra dhe nga shpirti. E qartë, prandaj është emocional. Kur flet nga zemra e shpirti është Po emocional. folin emocional e tepron ka herë, nuk po folin emocional Jo. në aspektin e teprimit, po as 10% po tregoj se sa ka ndodhur në Shqipëri. Jeni kritikuar për iniciativa populiste për këto çfarë po bëni. Besoj ke parë, kanë qenë kritika publike. Po turpit më i madh, nëse dikush mendon se agimi bën populizëm. Jo. Nuk ka marrë të bëj populizëm. E marrë sinqerisht në ndihmë këtij vendit dhe në populizëm nuk bëj për arsye se çdo herë jam mesin e qytetarëve, në shpirtin e tyre. Çdo vikend jam mesin e çdo familje edhe të varfër edhe të pasur. Dhe punojnë pe orës 7 deri në orën 11 për ta, jo për vit. Ne dua të kthejmë edhe një herë te Po iniciativa. jo, po duhet të rreguar. Unë çdo ditë që bashkohet qyteti, unë duhet me vënë ndërheqje. Pse? Për arsye se është një standard i ri i cili janë dy qytetet që bashkohen. Ju keni thënë që ju dëshironi të jeni kryetari i Mitrovicës së Bashkuar. Tjetër është dëshira, unë nuk më thonë asnjëherë që duhet me kanë kryetar. Po kryetari me kanë ne. Pikë. Dhe ku beden të që unë kandidoj për kryetar? Jo, absolut. Nuk do të nga ndër. Qëllimi jam kryesor është me bë qytetin ne. Mirë, zoti Baktiri, a jeni bindur sinqerisht që do ta bashkoni qytetin? Jo 100%, por po ju garantoj 1.000.000%. Mirë, Mundet më vanua, mundet më vanu, po kjo ka me konë realitet. Ka me konë realitet. Se unë nuk do të shkoshem, thash nuk do të lo guri pa rrotullu. Po, kur keni marrë Dhe ndëgjoni. Po. Ai që është kundër Shtetet e Bashkuara të Amerikës, le të mendon mirë se çka është të bë. Ka në kontekst e lidhe këtë tash. Jo, për lidhën.
ata shlirimtarët e fuqishëm botëror që kanë shiru këtë vend, edhe të biseda kanë mi përfundua. Apo thonë ata që duhet bashkohet qyteti Mitrovicës? Sigurisht që po. Ju kanë thënë juve? Unë nuk po du me hima fel. Po të thëmë. Transparencë për publikun duhet? Transparencë për publikun po thamë se qyteti Mitrovicës do të jetë ne, pikë. Kjo është transparencë. A do tjetë një në këta kufi që janë, zoti Baktiri? Kufit cëllët janë, Amerika është aja cëla i përsaktan. Pra, nuk mund të garantoni që do tjetë në këta kufi? Une nuk mund me garantua edhe që zvdes mas një minutë. Jo, atë punë e din dikush tjetër, po flasim për çështje politike. Une po ju thamë, ju mendimin të me dini, publikisht që to ju kom thonë, dhe dini qëndrimin tim. A mund të garantoni zoti Baktiri... Ju e dini qëndrimin tim. E qartë, po ju pyes, a mund të garantoni që Mitrovica bashkuar do tjetë në kufit aktual? Po ju thamë, sa për Mitrovicën. Mitrovica do tjetë fokus kryesor për momentin. Unë jam duke fokusuar për Mitrovicën, për qytetarët e mi. Dhe për gjërat të mëdhaja cilat janë kufiri shtetëror, atëherë do të ulëm e bisedojmë mbasi të bashkojmë Mitrovicën. Ta ndjekim bashkë deklarimin e djeshëm të kryeministrit dhënë pas mbledhjes së qeverisë për këtë çështje dhe pastaj kthehemi sërish në studio. Njerëz jam edhe unë, edhe zoti Thaçi, edhe zoti Bahtira tjerë që ta jem, e në ne ajo është nda. Tash me fritë që e bashkojmë natë njëjtit, po më duket pak kuptim. Shumë mirë, pas ka thonë. Në qofë se këta nuk mundën me bashkojnë dikush tjetër. Kaq po thonë. Kaq. Të kthejmë edhe një çështjes për të cilën thatë që... Edhe jam shumë i bindur që të bashkojnë. Shumë i bindur. Mirë, zoti Baktiri, a mund... Dëgjoni ju. Po jo, prit se ka... Jo, po dëgjoni ju. Nuk i në kat në një proces pa fund. Pa mendu mirë dhe çdo herë kur jam jam dalë. A do t'jenë këtu ka qenë çështja edhe i sa buletinit. 3 qeverit i kesha kundër. Besa ndërkombëtarët. Por fitues kush doli? Populli i Mitrovicës. Krye me kryetarin e saj. Në rregull. Dhe sot ndëgja, shumë do të thonë se është. Sa buletini është veri. Në buletin. Dhe është pararoj e veriut. Pararoj e veriut. Atërë se kuptojshin njerëzit që është pararoj e veriut. Ta e të kanë me kuptu shumë mirë. Zoti Baktiri, ju po insistoni që do të bashkoni Mitrovicën. Thoni që kjo do të ndodhë. Ka me ndodhë. Por unë po insistoj që të marr një përgjigje nga ju nëse ju mund të garantoni që ky bashkim i qytetit do të jetë në kufit aktual të të dyja pjesëve të qytetit. Ne në bisedat duhet të him. Ne duhet qëndruar fort, shumë fuqishëm, të ata njerëz në kanë liru këtë vend. Shumë fuqishëm. Në rregull. Që i bie? Që i bie Amerikanët janë baba edhe nona e Kosovës. Shumë në rregull për këtë. Kufit do të jenë këta? Dhe ai që se ngon babën edhe nonën, e çfarë po na thot baba dhe nona në këtë rast? Ajo është djalë i lasdruar, djalë i cili nuk është i shtëpisë. Zoti Baktiri, çfarë po na thon baba dhe nëna në këtë rast për kufit? Do të shihni çfarë thonë. Do të shohim. Po forma se si po e thua ti sikur do të ketë diçka me kufi aty. Nuk po garanton që do të jenë kufit aktual. Absolut, unë nuk po them as këndaj as andaj. Unë po them që ata të cilët na shliruan, ata të cilët bënën presion në 115 shtete me na njoftë si shtet, ata duhet bindëzju. Po çfarë po na thon ata atëherë që ti dëgjojmë? Sigurisht ka njerëz që kanë biseduar me ta dhe ata të thonë. Dhe do të shihni, për çfarë u bë? Çfarë din ti për këto bisedime? Jo, unë nuk di. Çfarë dini ju? Unë s'di asgjë për këtë. Por do të shihni se do dalën me një konkluzion dhe të këshirëm se cili është ai. Dhe nuk është katë për shembull një president i Shteteve Bashkuara të Amerikës mi thirr 2 president dhe me bë marrëveshje. Sikur ndajton. Dini këtë jo. E çfarë do të Baktiri po? Letra presidentit Amerikan është shumë e qartë.
si kristali, ai që do me kuptua. Ai që s'do me kuptua, është diçka tjetër. Mirë, dhe edhe për debatet që janë bërë sa i përket bisedimeve dhe idesë për korrigjim kufish apo lëvizje të mundshme të kufive lidhen kryesisht me Mitrovicën, prej pas luftës së Këndej. Por në qoftë se në këto bisedime do të preken kufit të asaj pjesa anej, cili do të jetë qëndrimi juaj. Me që po thoni që baba dhe nëna, siç po ju referoni ju, po ne duhet t'i dëgjojmë ata në qoftë se ata thonë që duhet ketë lëvizje kufish. Por unë mendimi jam është i qartë, publik. Prej që ka fillu kjo debat. Pas kësaj që po na thonë baba dhe nëna, zoti Baktiri. Dëgjo. Duhet me kuptu një gjë. Gjithë ne. Mikur më sjellna. Se më nxeh kjo bomik. Dhe me që të mi largue nuk është mirë. Që ta mërmenja ty? Shumë rotull po me bjen përgjigjeve, zoti Baktiri. Që ta mërmenja juve? Dhe gjithë qytetarët Kosovës për drejtua. Sikur Amerika thot po du mu hil nga Bostili, që s'ka thonë asë njerë, po qef, shambull për marë. Që do të bë Kosova? Nuk kam ide se që do të bëj. Që do të bëj, zoti Baktiri? Me largimin e Amerikës nga Kosova, largohen edhe mesit cili ka shtije me të njohë si shtetë. Ta do të me kuptu se cili për neve. Dëgjo, është punë e madhe, me të dëgjosh, thash babër e nana. Se baba e nana s'ta donë kur të keqen e vladit vetë. Gjithë shka mundë me bo, po të keqen s'ta dojtë. Mirë, që t'jemi më konkret, zoti Baktiri, po shpresoj që do të mund t'jemi më konkret. Unë jam i vendosur, shumë i vendosur, që ku janë Amerikanë të është Akim Baktiri, pikë. Pra ndaj po ju Në qofë se dhe shpinë teme, thujnë Amerikanë, du është me rënue, sa të këmë rënue. O, zoti Baktiri, ju keni thënë, po i referohen me qëndrime publike, që nuk do të pranojnë ndryshim kufish. Sigurisht që kom thonë. Por tash po ju pyes, në qoftë se do të kërkohet nga miqtë tanë që të ndodhë ajo, si do të veproni? Unë nuk e di që ka më kërku nga miqtë tanë. Nëse? Në qoftë se unë nuk e di që ka më kërkua. Nuk e di ato. S'po thëmë që dini, po pyes nëse. Por në qoftë se ata kërkojnë miqtë tanë, atëherë na do të me bo aminin, u kryma betë. Ta shpinë teme rëzaj. Sepse s'ka të të rëzjedhje. Unë ma shumë se që më dhimet shtëpia e jam, nuk më dhimet shtëpia jote. Na mundë me gjënjë njëre tjetërin. Qatë, se cilit shtëpia vetë dhimet më shumë se gjithë kuj tjetër. Amerikanët që më kanë shliru dhe jemi lirë në këtë vend dhe qeverisin në këtë vend, për intervencën e tyre që e ka bodhë në kanë liru në këtë vend, dhe për njohën që në ka imprua a i shtetë, sot une thash, që fësa është nevoja, e rëzaj edhe shpinë të ime. Pikë, kaqë. Në regull, pra, në qovë se Amerika në këtë rast dhe miqë tjerë që nga kanë ndihmuar të jemi këtu ku jemi, na thonë që duhet ketë lëvizje kufish, shkëmbime apo gjëra të tjera, je okej me këta? Ne e kemi grupin e Kosovës, e cili është atje, bashka me ta, sa ata ka me konë pjesë marës atë, o ata le të negocion, ata janë përgjegjë, kuvendi Kosovës ata i ka po përgjegjë. Dhe ata e folën zërën e qytetarëve aty dhe mbrojtë, sikur që kom mbrojtë une në atë ko fejtë administrativ dhe urën e hibrit, dhe gjamin që dhe ka më vendosët. Komisioni, grupi punus është zgjedhur, delegacioni është zgjedhur, le të vazhdojmë. Ata në të tregojnë neve se që po thujnë Amerikanët apo ndërkombëtarët tjerë evropianë. Dhe tajtë ne ullëm edhe këshirëm se cilë janë vendimet me marë. Po, gjithsesi është thënë se çdo marrëveshje do të vijë në Kuvendin e Kosovës dhe çdo marrëveshje ndërkombëtare duhet me 2-3 të votave. Sigurisht që po. Po. Dhe këta sa mund me çu përpara të shirëm. Dhe një marrëveshje e tillë, eventuale, obligativisht e zbatueshme nga të dyja palët, do të mund bënte që të kishte efekte të tjera në Mitrovicë, rrjedhimisht edhe në planin e atisarit dhe pastaj ideja juaj ku do të mbetet për bashkimin e qytetit. Unë
po du me bo para se me shkua në Bruxelles. Kjo iniciativë nuk o marrë koti. Dëgjoni ju. Me 15 janar, delegacioni i Kosovës 15 do t'jetë në Bruxelles. Duket me 15 janar. Ai do t'jetë në Bruxelles, por nuk fillon puna çat ditë, por ai një konsultim i vogël. Do të kthehen përsëri. Puna e madhe fillon dikon në prill. Mars në prill. Dhe Mitrovicët do të gjojnë bashka në atë kohë. Para marrëveshjes Mitrovicët do të jetë bashkuar? Por e mendoj të pacu me met dhe duke i ditur ata që më kanë thënë mua që po. Kush ata? Gjithse politikanët të cilët i kom takuar edhe deputet, thonë mendoj se kjo punë është e kryme. Kështu kishit menduar edhe kur kishit marrë iniciativën e parë, zoti Bahtiri? Kishit thënë edhe atëherë që keni përkraje serioze? Dëgjoj. Pjesa e cila u kthy jo legjitime, ka në gabunshme, e qëllimshme, politike. Dhe kjo e cila ma ka lallë rrugën më shkue dhe të qeveria. Qeveria ka pas më shumë kuvend. Tajt qytetarët e mi, që i dua shumë, dhe i përshëndes gjithë dhe i falenderoj shumë për përkrajen fuqishme që japin kryetarit Bahtiri, do të më mundson që atë dokument që nënshkruhet sot, nesër, pas nesër, dhe ndilën, të i qajnë kuvendin e Kosovës të Kadri Veseli. Zoti Bahtiri, kemi pas raste kur janë bërë peticione me nga 200.000 qytetarë që kanë nënshkruar dhe nuk janë përfillur, nuk kanë hyrë në procedurë. Unë kam fjallën aty ku ju më përqëndruar. A jeni bindur ju që peticioni do të trajtohet në kuvendin e Kosovës? Sigurisht që po. Çfarë nëse nuk do të ndodhë? Unë nuk mëj me mendu që nuk do ndodhë, për arsye se gjërat kanë shkuar aq lart se do ndodhë. Unë kam bërë një pyetje për qytetarët, zoti Bahtiri, kam bërë një sondazh pak minuta para se të nisim emisionin, dhe pyetja është kjo: a mund ta bashkojë Agim Bahtiri Mitrovicën me peticion? Pas para ke bë gabim këtë pyetje. Tu kam referuar si kryetar komune dhe iniciativa ka qenë e jotja. Jo, e qytetarëve, që mu kanë drejtuar që 5 vite. Je përfaqësuesi tyre, je përfaqësuesi tyre, zoti Bahtiri. Po sigurisht që po. Po, dhe e qartë, dhe do ta lexoj se cili është rezultati deri më tash. Zoti Bahtiri, po thonë 115 qytetarë, 284 thonë jo. Ky është një sondazh që po vazhdon ende. Dhe tash në qoftë se flasim për atë se sa më të vërtet mund të ndodhë kjo, a mund ta marrim edhe këtë si percepcion? Edhe që ka herë ndolë 99 kundër, por një është më i fuqishëm se 99. E dini ato? Pra, ju mund të jeni më i fuqishëm se gjithë të tjerët. Jo, nuk është une. Po është një gjë e cila është në thellësisht në shpirtin e çdo shqiptari kudo që është. Në rregull, zoti Bahtiri. Është një pikë e prekshme. Shumë e prekshme. Edhe s'po moj që drejtohem popullit aq sa meriton që të përkrahet iniciativa ime. Sepse dikush ka nona, ka fëmijë që në jetima që kajnë. Nuk po du me kajtë sot. Unë po pajtona me ju në gjithsesi që s'ka qytetar shqiptar që nuk është për bashkimin e qytetit. Atëherë çka? Po pyes si të materializohet kjo kur e dim situatën politike. Vendi i Kosovës ndryshon ligjet. S'ka me bisedu atë. Ko vende që se kena na. Ata përfaqësues zgjedhun nga populli dhe nuk e ndëgjojnë popullin, ata le shkojnë shtëpi. Mirë, atë bëjmë pak më konkret. Për të ndodhur kjo që ju keni kërkuar, për ndryshim të ligjit për bashkime qytetësh, komunash, duhen ndryshime kushtetuese, duhen 2/3 e votave të deputetëve të kuvendit. Duhet shumicë e kualifikuar, na duhen edhe votat e deputetëve serbë, zoti Bahtiri. Së bo Austria? Pa votat e tyre. Atëre? Po nuk është e njëjta procedurë. S'është. Shumë e aron ka qenë ajo. Se kjo. Po si janë bërë ndryshimet kushtetuese me Austrinë? Dëgjoj, shumë e aron ka qenë. Tu ndrohet veç ligji.
statusi i komunës është ende. Kufit administrativ nuk janë nënshkruar nga 2 kryetarët. 5 vite e kemi përvuar që të kemi një funksionalitet në veri. Nuk ka ndodhur. Kjo është gjithçka përfundan. Ku ki sot qeverisjen në veri? Janë grupe kriminale. Prej vitesh ashtu janë. Atëherë, na duhet me thirrë vëmendjes. Dhe mendjes shnosh. Nuk mundum ne një territor që quhet Kosovë dhe mos kemi pushtetin e shtrim deri në fund. Mirë. Po ju pyes kështu zoti Bahtiri. Dhe tash nëse ne i kemi themeluar për të mirën e serbëve, 10 komuna, dhe ato nuk janë funksionale, për janë diskriminuese për shqiptarët apo çdo nacionalitet tjetër, atëherë s'ka. Në rregull. Po ju pyes ndryshe. Në qoftë se po e zëm ndryshoi ligji, u mor vendimi që të bëhet qyteti 1. E dim se si është situata atje, e dim që ka grupe kriminale atje. Si do të jetë në praktik? Shumë perfekt. Si perfekt? Në qoftë se shteti i Kosovës don të hecë përpara dhe t'i thotë çdo kuj dhe çdo shtet që na ka pranuar se ne jemi shtet, atëherë ligjet e Republikës së Kosovës duhet mos zbatu pik për pik. Ne i kemi gjyqësinë, hetusinë, policinë më të mirë në Ballkan, me pajisje më të mira në Ballkan, e kemi mbështetjen ndërkombëtare për të çuar ligjin që të funksionon të gjithë ata që janë qytetarë të Republikës së Kosovës. Po. Dhe kjo është shumë lehtë. Vullneti është. Gjithçka muhet më bë. Nëse s'është vullneti, gjithçka muhet me lëviz për klanet grupore, kriminale, të cilët kanë lëviz deri më tani. Zoti Bahtiri, duhet të kthejmë E loj krimin në non, së bërë shqiptar, mos hapet. Ti kthejmë normalitetit, ti kthejmë vullnetit që me pas ligjen dhe randin në këtë territorin, unë po e them që kjo ndodh ato shumë shpejt pas ti problem. Mbi shumë. Po duhet të kthejmë edhe një herë të çështje tjetër. Iniciativa e parë u refuzua. E dyta është me peticion. Në qoftë se peticioni nuk do të përfillet, zoti Bahtiri, cili është hapi i tretë. Unë çdo herë vendosem me qytetar. E keni në mendjen tuaj sepse thatë që e keni planifikuar. Çdo herë vendosem me qytetar. I kemi vendosur me grupet politike që i falenderoj shumë, partitë politike, më fal. Po. Që i falenderoj shumë, që me kanë përkra në kuvendin e komunal të Mitrovicës. Pastaj kam bërë debat publik me qytetar, me shoqërinë civile për peticion. Dhe kemi peticion. Po. Mas sajna, sigurisht do të ulemi me qytetar hapin e tretë, e katërte, të kështuar. Mos u mërzit në jo. Nuk do të lo guri pa rrotulluar. Nuk po mërzitem, unë po bëj pyetje se si do të shkojë ky proces. Dikush na është mërzitet se dikuj na hek këtë torta pe goje. Kuptot të? Kush mund të jetë ai? Ha, do të shohim. Nëse hek këtë torta pe goje, sigurisht që kena me hek. Mojme. Kujt i referoheni, zoti Bahtiri? Pa marrësh kujna. Ka shumë grupe të cilat ju e dini, kontrabanda ndryshme, pasurim patunshëm. Kuptate? Dhe kjo nuk është punë e lehtë që ka marrë me. Me plot sakrifica. Jo dini që edhe është të pinë tamë policia më harua. Po. Po. Po agim Bahtiri nuk pësuat bashkë për kërkujna. Veç Allah i nalt muhet për më nalë mu, e asë kusht tjetër. Bashkë asë kusht tjetër. Mi shumë, uroj që të keni sukses në këtë iniciativë, edhe unë do doja që Mitrovica do të jetë bashkuar. Sigurisht që po, ne do të vina këtu, do të bëjt ajtë pyetjo në ty, që shpo mund të muhe, dhe
Unë do të vazhdoj të jem gazetar, se kam ndërmend të merrem me politikë. Do të shifni. Do të shifni mund të bëni patjetër. Që kjo do të jetë realitet. Do t'ju përgëzoj nëse do të jetë realitet zotë Bahtiri. Jo përgëzoj qytetarët e mi. Do të vinë Mitrovicë ta realizojnë emisionin nga atje në çështë të ndosur. 20 vjet me lep në sy që nuk mundën më shkue të një therrë vete që ka pas. E qartë, e kam foli për shtëpi. E kam herën e fundit kur ju kam pas mysafir në këtë studio të Bahtiri, keni dhënë një premtim gjatë madh, siç po japni edhe tash premtime për hapjen e urës. Ende nuk ka ndodhur. Çfarë po bëhet? Hapja e urës ka qenë planifikuar që të hapet në shtator. Dhe revitalizimi i saj ka përfunduar krejtësisht. Po. Egoizmi i madh i fuqishëm i Serbisë, sikur që është edhe sot, tash që ka qenë ura politik për të pruar kufirin në urë të hibrit. Dhe mos gatishmëria e bashkisë ndërkombëtare për të kryer procesin përfundimisht është më të keq. Dhe kjo na ka shtyr edhe më shumë e menduar se duhet me përvil duart në vetë qytetarët. Dhe tajtë jene një proces që e kemi lënë atur, sepse atur do të bashkan qyteti bashkuar. Dhe do të jemi shumë kurioz do sa njerëz marrë me pata. Do të hapet për një kryetari, dash me ceremoni, dash pa ceremoni. Kam qenë i ftuar për jush herën e fundit që të vinë koncertin e Shakirës aty zotë Bahtiri. Sigurisht që e komendua, nuk e komendua vetëm këta ne. Pra unë kërkes dhe imi kanë të menaxhu bashka ardhën e sajna, por ka ndryshuar raporti, dhe ky raport që ka ndryshuar ndashta u kom për dikon e papritur, po tash të jemi diçka tjetër, dhe ne pe kërkojmë diçka tjetër, dhe do të shihni se do ndodh kjo. Mbase mund të vijë ku të bashkohet qyteti? Mund të ndodhë dhe aja, pas një problem, me kënaqësi, sepse në yll botëror me tonë qytetin tonë është e jashtëzakonshme, pa dyshim. E jashtëzakonshme, kënaqësi e jashtëzakonshme. Edhe na kështë ndërua edhe neve dhe gjithë të tjerë. Zoti Bahtiri, u bën një lloj humori i zi me këtë çështjen e Shakirës. Pa ju gazetarët, merrni me këtë çështje, mundoni të nxjerrni diçka nga aspekti, po edhe juve ka eri u kësha thonë që të ndihmoni procesit. Pse nuk ma thatë ju mua që presidenti i shtetit ju ka përkra? Dhe i ka dhënë intervistë sukur Ramosh Haradini. Ju ka përkra për? Po, për Bashkimin e qytetit. Pse nuk ma thatë? Nuk e pas kam dëgjuar, atëherë po e them që ju ka përkra. A këto pas në dëgju, presidenti se pas në dëgju. Nuk e kam dëgjuar. Jo. Kjo është e vërteta. E solider që më përkrajnë mu publikisht, se niva për juve. Mos i fryni të keqës. S'po i fryni askush të keqës. Lutemi, mos i fryni të keqës që gazetarë në përgjithësisë, po thonë për ju. Jo, mund të flisni edhe për mua. Po, jo për shto, se kam problem fare. Po, mos i fryni të keqës, po ndihmoni procesin. Çfarë të keqe po i fryni zoti Bahtiri? Për shembull negativiteti, për shembull, e kësaj që e ke botë ty që tha 100 ka përkra, 200 ka përkra. Pyetje është zoti Bahtiri. Mirë. Unë si jam përgjigj atë. Që kjo është aja? Për çdo emision bëj pyetje unë. Për shembull, ju gazetarët duhet të përvini duart dhe të punën në punë të mbara. Shumë të mbara. Sa shumë japi këshilla gazetarëve. Jo. Unë shoh gazetarë. Aman japi këto këshilla njerëzve që punoni. Shoh gazetarë që merren me të gjëra që nuk i zhvim me merr, por ashtu se jemi në shtet i cili don që të zbuluan shumë gjëra, që ju mundim se jeni gazetar hëllëmtues, që të mundim me zbarthy këtu, por shumë gazetar, media ndryshme, përfitojnë për disa individëve dhe shukatin. Kjo nuk është mirë. Këtë ngritë të zonë gjithë bërë. Për meje në atnisin dhe ramë.
Këtë që kanë me folë për mu në flasën. Zoti Baktiri, unë ju falenderoj shumë për transparencën dhe i qeni direkt kur flisim me gazetar, por nuk mund t'i akuzoni mediat kështu. Mediat të bëjnë punën e tyre, Zoti Baktiri. As gazetarët. Unë i përgëzoj ata që bujnë punë marë. E ka punën e tyre ata dhe ju Po këto... veç mos të drejtohen dhe anojnë nga dikosh për të krynë drejt. Animet në kam punë drejto. Mbulimin e medjave, cilat i din shumë gjëra dhe nuk i qesin, është shumë keq. Më spaku kanë faj mediat për gjithë këtë situatë që është posaçërisht në ato në Mitrovicë. Faleminderit shumë Zoti Baktiri që ishin në Imazh. Faleminderit për ju gjithë të mirat. Do të takohemi se sigurisht që po. Si shkoj procesi. Unë jam i hapur për çdo intervistë kudo që është, edhe në Beograd, se kam problem, sepse jam njeri më duket që jam pa kusure dhe kur një jetë nuk ka me mujtë kush më madzon kryt për kur gjeqë. Faleminderit shumë. Faleminderit aty. Shikues nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit. Biseduam me kryetarin e Mitrovicës së Jugut, zotin Agim Baktiri, do të ketë marketing e promo. Në pjesën e dytë me ju sot është kolegja Aida Gashi. Qëndroni me ne.